Atëherë nuk kishte celular, rrjete sociale, WhatsApp apo Viber për të uruar njëri tjetrin. Ishte koha kur edhe telefonat ishin të rallë në qarkullim për të shpërndar urimet. Mjeti më i përdorur ishte kartolina. Redaksia e rubrikës Shoqëri në Gazetën Dita ka zbuluar një grim të realitetit tjetër, kartolinat që qarkullonin në Shqipëri në vitet 70. Ishte prag ndërrimi i viteve. Viti 1972 po i linte vendin 1973-shit, plot 50 vjet më parë. Një baba i uronte ditëlindjen djalit të vet. Ajo që bie në sy është pamja e kartolinës, ku duket një nga personazhet e famshme të filmave me kartona, si Mjushi Jerry. Ai tërheq një karrocë ku është ngarkuar pema e vitit të ri dhe poshtë tyre urimi tradicional gëzuar vitin e ri. Në pjesën e pasme të kartolinës, lexohet në Sh, botime Naim Frashri, Tiran. I veçantë është edhe urimi shkruar mbi të, i cili është shkruar me dorë, ndryshe nga sot. Sot, kur të gjithë kemi harruar të shkruaj me laps, duke përdorur vetëm tastierën e celularit dhe kompjuterit. Çdo vend ka traditën e tij me kartolinat, që me shpikjen e tyre ato kanë përfaqësuar një kulturë të caktuar. Para viteve 90, ato ishin forma e vetme përmes të cilave mund të dërgohej nga larg një urim për festat e fundvitit. Nuk kishte ndjesi më të bukur se sa kur postieri ndalonte dhe linte poshtë derës së shtëpisë. Kartolinat e pafund të ardhura nga shumë larg. Ato dukeshin sikur na sillnin shumë pranë kushërinjt apo miqt që kishin vite pa i parë. Në një botë e cila po ecën me shpejtësi drejt elektronikës, duket se kartolinat elektronike apo mesazhet telefonike kanë zvendësuar kartolinat e thjeshta. Ndryshe nga vite më parë, edhe pse kartolinat në përdyqane janë shumë herë më të bukura e më të kuruara, shumë pak janë ata që shkojnë t'i blejnë për t'i dërguar diku.